Një nga mbështetësit e përkohshëm të tij ka qenë Fajkonica. E ka përdorur disa kohë dhe si përkthys kur krijoi Shqipëri, kur krijoi qeverinë e Shqipërisë së mesme dhe që ishte një nga dëmet më të mëdha që është bërë Shqipërisë atë kohë. Ai e krijoi qeverinë e tij 2 ditë para se të vinte komisioni Mehmet Konica, jo, Fajkonica po. Kur para se të vinte 2 ditë para se të vinte komisioni ndërkombëtar i kontrollit në Vlorë, ai krijoi Senatin e Shqipërisë së mesme. Sa arriti komisioni, i kërkoj me njerë largimin e Ismail Qemalit, si politikani mi korruptuar në Shqipëri, kërkoj për Ismail Qemalit të mos të shkruan të koncensionet me shtetet uaja. Po, dhe da një problem koncensionesh kemi. Po, të shështje koncensionet, sepse lufta...